Udhërëfyesi Islam Muhammedi a.s. Vula e profetve Muhammedi është i dërguar i fundit në vargun e profetve. A jështë vula e të gjithë profetve. Me fjallën vull, kuptojmë se me të, Allah o vullosi dhe përmbylli përfundimisht dekretet dhe shpaljet unore, si dhe vargun e gjatë të të gjithë profetve të zotit. Pas ti s'ka më profet tjetër, deri në ditën e gjukimit. Mohamedi a.s. ishte i biri i Abdullahit dhe i Amines. Ata rjedhin nga fisi i madhi kureishve. A i i përkiste barkut Benu Hashim, që ishte më i miri me zbarqeve të kureishve, ndërsa fisi kureish ishte më i përzgjedhuri dhe më i njohuri mes të gjithë fisëve të tjerë Arab. Profeti Muhammed a.s. ishte paisur me virtyte më të larta, dhe sieljet më të mira dhe me moralin më të bukur. Allah unë në kuran në thot, Vërtet, ti o Muhammed, je në një shkall të lartë të moralit. El Kalem 4 Historia nuk një ndo një personalitet që mund t'ja afrohet profetit Muhammed a.s. në thjeshtësin, butësin, mëshirën e dhe bujarin e ti. A i është një riu që me karakterin e ti të fort, duroj fatkesit më të më dha me një qëtësi vërtet të mahniqme. Kush ishte më i drejtë sa i në gjykim, kush ishte më i devoqëm sa i në adhurim, kush ishte më i urtë sa i në arsuetim, kush ishte më bujar sa i për të vobektit, kush ishte më fisnik sa i në trajtimin armiqve më të egrë. A i është një riu i vetëm në botë për të cilin historia flet me imtësi mbi qdo detaj të jetës e ti. Libret autentik, ku janë trasmetuar e shënuar fjale dhe vepra të Allahut Selam, të Allahut Muhammed a.s. në tregojnë me qartësi dhe imtësi gjë të si, gjdo jetës e ti. A ty është përshkruar me besnikëri, singrijej, ulej, mbështetej e flinte, si qeshte e buzëqeshte, Si hante dhe pinte, si vishej e zhvishej, si lahe e pastrohej, si fali dhe e kujton të Allahun, si fliste dhe komunikonte, si hynte e si dilte, si ecte dhe si udhëtonte, si silej e luftonte, madje, deri të gjërat intime bashkëshortore. A ka njeri në bot, ta ket jetën e ti ka të ekspozuar duke qenë i njetë me njerëzit brënda dhe jashtë të pisë? Jo më kotë Allahu e zgjodhi këtë njeri, si profetë të fundit dhe e bëri më të dashurin nga profetët e tjerë? Një nga shenjë e vërtetësisë së e të fundit, Muhammedit a.s. është se aji jetoj dhe vuajti ashtu si që jetuan dhe vuajtën profetët e tjerë. Ata e kanë talur dhe përqeshur, e kanë përgënje e kanë siel mundime nga më të ndryshmet dhe e kanë persekutuar. Allahu në kuran thot, edhe para teje, jam përgënje shtruar profetet tjerë dhe duruan përgënje shtrimet, u torturuan dhe risa u erdhin di majon. El Ennam 34 Në një verset tjetër kuranor, a i thotë, të dërguarit e tjerë para teje janë përqeshur, e ata që përqeshen pësuan dënim për shkak se u talën. El Enam -en 10 Mundime nga më të ndryshmet Pegamberi a.s. ka përjetuar dhe pasit gjëretit, emigrimit në Medine. Uria, së mundjet, komplotet kundër ti deri në atentat për eliminim fizik. Luftrat e një pasnjëshme, prania dhe kërcenimi i armijshve brënda dhe jashtë me dinës, bën që a të mos jeton të as pak një jetë të qetë. Me gjitha të, profeti Muhammed a.s. me vullnetin e ti të hekurt dhe energjin e ti të pashtërurëshme, më më shumë se gjdo njeri të usil të dobi njerëzve edhe në vlera materiale. Gjith një përpicej, me sa kishtë të mundësi të lërgon të njerëzve urin, të shklynë të atyre borgjet, të imban të afer njerëzit e mjerët pa fuqishëm, të ushjen të të vobektet, të kujdese për jetimet, t'u jep të lëmosh në vojtarve, të të shliron të njerëzit nga brengat dhe halet e kësaj bote, të viziton të të sëmurët, të merej me ceremonit martesore, mortore e të tjerë. Në të njëtën ko, ishte shembul i gjallë për njerëzit e familjes së ti dhe kujdesin që të regon të ndajtyre ku e gjenë e këtë forcë. Nga i merë të gjithë të energji, si mund të të planifikon të kohën e ngushtë që ti përkushtoj Allahut me adhurim, njerëzve me ndim, të edugon të muslimanët me morale arsim dhe të mbante në këmbë, në gjëndje pache dhe lufte, shtetin e sa po formuar islam dhe administratën e ti. Nëse nuk do tishtë e ndime Allahut edhe shpalja e ti hynore, Muhamedi alayhis salam nuk do të mund të bënte as gjysmë në këtyre veprave. Suksesi dhe reformat e gjera shpirtërore dhe sociale që bëri Muhamedi alayhis salam për një kohë tepër të, të shkurtër tregojnë qartë për ndihmën e Allahut dhe vërtetësinë e profecisë së tij. Profeti Muhammed a.s. konsiderohi më i sukseshmi nga të gjithë profetet e tjerë në aspektin fetar, organizativ, shoqëror dhe politik. Gus tjetër përveç tij, do të mund të bënte për një kohë të shkurtër reforma aq të thella duke zhdukur idhujtarin dhe bestytë të kota. Bixozin, pije të alkolike, prostitucionin, padrejticë e të tjerë semundje shkatërruese për shoqërinë. Ai ishte njeriu i cili nuk jetoi në pallat. Nuk kishte truproje e as ushtrim moderne. Nuk kishte burime më të mëdha ekonomike. Megjithatë arriti t'i bashkoj fiset arabe dhe beduinet enda cak në një fjal të vetme. La ilahe illallah. Me këtë fjal, arriti t'i bashkoj ata në një kom të fuqishëm hierënd, nga i cili do të friksoeshin për andorit e mëdha. A ishte një riu i cili arriti, në përmjet fjales e uhidit edhe porosive të ti, të bashkoj popujt e racave të ndryshme në një popull të vetëm, i cili quaj, umeti i Muhammedit. Pas Allahut, besimtari duhet të doj profetin Muhammed më shumë se gjithë shka tjetër, më shumë se veten dhe familjen e ti. Duhet të ndjekë rrugën e ti dhe të rinjallë sënetin, traditën e ti, Kudo do që tjetë. Muslimani asë njëherë nuk e ka plëcuar besimin e ti, nëse nuk e do profetin Muhammed a.s. më shumë se gjithë shka tjetër përveç Allahut. Pyetje. Qëfar kuptojmë me frazën Muhamedi është vulla e profetve? Cilit bark i përket Muhamedi dhe nga cili fisë rrjedh? Me qëfar virtytesh ishte pa istur Muhamedi dhe qëfar thot zoti për këtë në kuran? Për disa virtyte dhe veqori të profetit Muhamed, a.s. Përveç virtyteve të larta, me qëfar mund të vërtetojmë tjetër profetësin e Muhamedit a.s. Përse Muhamedi a.s. konsiderohet si profetin më i sukseshëm në aspektin fetar, organizativ, shoqëror, social dhe politik, në cilin fjal i bashkoj Muhamedi popujt dhe racat dhe si u quajt populli ti, deri në të shkall duhet të doj besimtari profetin Muhamedi a.s. Për ka u dërgua Muhamedi a.s. si profet. Dalimi mes të dërguarit Muhammed Ali i dhe profetve të tjerë dhe sa ata u dërguan enkas për popujt e tyre, kurse Muhammed Ali i u dërgua për të gjithë njerëzit. Lau në kuran thot, Vërtet, ne të kemi dërguar ty o Muhammed për mbar njerëzit, për gëzues dhe qortues, por shumica njerëzve nuk e din, sebe 28 vetë profeti Muhammed Alehi Selam, në një adith profetik shprehet. Më janë dhëmë pes gjera që askush nga të dërguarit e tjerë nuk i ka pasur. Ndërto për mendi, gjdo profet është dërguar enkas për popullin e ti. Ndërsa unë, jam dërguar për mbar njërzimin, trasmetua më buhariu dhe muslimi. Kjo do të thosë se se cili profet u dërguat e populli ti, dhe për pasoj nuk e kishte dhe tyrë të akumton të then popujve të tjerë. Ndërsa me përmbyllje në shpalje dhe hynore dhe me dërgimi në Muhammedit Alei Selam, si profet të fundit, u bëjë qartë se popujt edhe kombet e ndryshme nuk do të presin më të vijë i nga Allahu, por do të kënë të gjithë një fe dhe një legislacion të vetëm. Të gjithë profetet e tjerë kam përgëzuar dhe paralajmëruar për ardhjën e pejgamberit të fundit, Muhamedit alayhis salam, dhe është përmendur qartë se në Teurat, ashtu dhe në Injil, Allahu në Kur'an thot: "Dhe atyre që ndjekin të dërguarin ton, që nuk di shkrim e lexim, të cilin ata do ta gjejnë të shënuar në shkrimet e tyre, në Teurat edhe Injil." A i do të urdhëroj ata të bëjnë vepre të mira dhe do t'i ndaloj nga të këqijat do t'u lejoj të mirat e do t'u andaloj të këqijet. El Araf 157. Në një verset tjetër, a i thot, Kujto kur isaj, i biri me rje me stha. O bit e Izraelit, unë jam i dërguar i Allahut të kju për t'ju vërtetuar të uratin e shpalur para meje dhe për t'ju siel lajmi në gëzueshëm për një të dërguar, emrit e cilit është Ahmet Ahmet që do të vi pas meje. Por kur ai u solli aty shenja të qarta, ata thanë, "Kjo është magji e hapur." Esaf 6. Gjithashtu Allahu në Kur'an thotë, "Atyre që kemi dhënë në librin krishterëve dhe çifutëve, e njohin atë Muhamedit ashtu siç njohin bijtë vet." e një grup për tyre, edhe pse e din të janë duke e fshehur të vërtetën. El Bekare 146. Por pavarësisht kësaj, ky është një element dytësor për muslimanët, sepse vërtetësia e Muhamedit aleyhis si profeti i Zotit edhe mbartës i fesë së vërtet pohohet nga vetë Zoti në Kur'an. Përmendja e Muhamedit aleyhis salam në libra dynor është me rëndësi për të krishterët edhe çifutët. Këtu nuk flitet për ata që ndryshuan tekstet origjinale të librave qiellor, as për ata që e fshejnë të vërtetën, por flitet pikërish për kërkuesit e së vërtetës të cilët gëzojnë arsyet të shëndosh. Me dërgimin e Muhamedit alayhis salam, si profet të fundit për mbar njerëzimin, Allahu i thret njerëzit të ta besojnë atë dhe ta ndjekin në rrugën e tij, të bërkrajnë dhe të respektojnë, të binden edhe të ndimojnë, Në përmjet kuranit, Allah u i mëson profetit Muhammed a.s. si të ftoj edhe ndjekësit e theve të, të tjera që të bashkohen në besimin e vërtet, në besimin e pastër, në besimin e thjesht e të qartë për mëndje njërzore, i pak kravitur dhe i zhveshur nga misteret. I tjil është besimi islam, a i fton në adhurimin e një zotit të vetëm dhe më hon përëndit edhe bestytnit e kota. A i fton në vlazërimin mes njerëzve, rreth një besimi dhe i lidh njerëzit e kombeve dhe racave të ndryshme, pa dalim mes tyre. Veç kësaj, i dërguar i Allahut Muhamedi a.s. është dërguar si mëshirë për mbar njerëzimin. Kjo do të thotë sa i është mëshirë në këtë botë dhe për ata që nuk e besojnë. Allahu në kuran thotë, Ne nuk të kemi dërguar ty o Muhammed, veç se si mëshirë për botët. El Mbia 107. Kjo të regon se Allah i më shirë plot, me dërgimin e Muhammedit a.s. si profet të fundit, i më shiroj të gjithë njerëzit e kësaj bote, duke garantuar që zdo të ketë më dënime dhe zhduke masive deri në ditë në gjukimit. Pra, ardhja e profetit të fundit është ftesë universale për mbar xhindët edhe njerëzit që ti bashkohen islamit si fe e vërtet, sepse Allahu nuk i ndeshkon më jo besimtarët në këtë botë, siç ka bërë më shumë popujt më parshëm. Dënimi i tyre është përgatitur në ditën e gjykimit. Shënim Në popujtë më parë, shumë Allah i madhëruar ka dërguar mesaje dhe ua ka folur atyre në përmjet engjeve ëndrave ose drejt për drejt edhe disa njerëzve të mirë edhe psa ta nuk ishim profet. Me ardhjën e të dërguarit Muhammed a.s. U mbyll për fundimisht shpalja hynore për profetet edhe gjdo bised hynore me njerëzit e mirë. I dërguar i Allahut ka thënë, Në popujt e më pashëm, ka pasur njerëz që u është folur nga qieli edhe pse nuk ishim profet. Nëse do tishtë e dikush në këtë ko i tilë, a i do tishtë e umeri. Allahu qoftë i kënaqur prej tij. Transmetuan Buhariu dhe Muslimi. Çdo kush që pretendon se është profet pas ardhjes së Muhamedit alayhis salam, ai është gënjeshtar mashtrues dhe ka bërë kufër të hapur. Ky hadith profetik për gënjeshtron qartë të gjithë ata që pretendojnë se u vjen frymëzimi ose inspirimi nga Zoti dhe gënjejnë dhe mashtrojnë njerëzit. Ata nuk shfaqen si profet, por si njerëz të mirë, bamirës dhe të dashur të Zotit. Me gjitha të, ata nuk janë tjetër vetëm se mashtrues ose njerëz të mashtruar nga shejtani. Pyetje Cili është dallimi mes profetit Muhammed dhe profetëve të tjerë dhe çfarë thot Zoti në Kur'an për këtë? Përse profetët e tjerë nuk kishin dërguar për mbar njerëzimin? A kanë paralajmëruar profetët e tjerë për ardhin e Muhamedit edhe çfarë pohon Kurani për këtë? Kuj t'i vlen kërësisht për mundja e profetit Muhammed në libre qëllor, qëfar kërkon Allahu nga njerëzit mbarë, pas i dërgoj Muhammedin a.s. si profet të fundit. Qëfar do të thotë? Se Muhammed i është dërguar më shqirë për mbar njërzimin. A mund të ketë njërës sot që u vjen një spirimi nga zoti? Qëfar konsiderohet a i njëri që pretendon se është profet pas Muhammedit a.s. ose pretendon se i vjen inspirim nga Zoti. Mrekullit e profetit Muhammed a.s. Se si shumë profet e tjerë, edhe Muhammedin a.s. Allahu e pa isi me mrekulli. Këto mrekulli, Allahu a dha atyre si argumentim të qartë për vërtëtsin e profetsis të tyre. Mrekulli të pegamberve të tjerë, para ardhje së Muhammedit a.s. ishin vetëm për popujt të tyre ku dërguan pra, ato ishin mrekulli për një kohë të caktuar dhe për bashkësi të caktuar. Ndërsa mrekulli që u dhan profetit Muhammed alayhis salam nuk kishin argument vetëm për popullin e Mekës, pra u dërguar si profet, por edhe për popullin e Medinës. Arabëve të tjerë të gadishullit edhe mbar njerëzimit. Kto mrekulli janë tre. Një, mrekulli të njashme si ato të profetve të tjerë. A do ndodhëm brënda periudës 23 vjeqare të profetësisë të ti në Mekë dhe Medin. Më kryesoria janë, ndarja e hënës në dy pjesë. U dhëtimi ti brënda natës nga Mekë në Gjamin Aksa të Jeruzalemit dhe ngritja e ti po në këtë natë si për shtatë qieve. Shtimi i ushqimit në luftën e Hendekut, aq sa të ushqeheshin edhe ngopeshin 1000 vjet burimi dhe shtimi i ujit nga gishtat e pejgamberit Muhammed alayhis salam në anën e vetme që kishte me ujë në Hudejbie. Ai sa të pinë në datë merrin abdes plot 115 vet. Madje dhe të mbushnin enët e tyre. Prekja dhe fërkimi i këmbës së thyer të Abdullah ibn Utejk duke kthyer atë me një herë më njëherë në gjendjen e mëparshme mrekulli që lidhen me parashikimin edhe paralajmërimin e ngjarjeve dhe ndodhive në të ardhmen. Këto ndodhi të radhitura njëra pas tjetrës provojnë ko pas kore vërtëtsin e profetsisë Muhammedit a.S. Shumë për këtyre njëjarive të parela e mruara ka ndodhur pikërisht ashtu si që i ka profetizuar Muhamedi a.s. Si për shëmbull, rënja e përandoris perse dhe asaj Bizante në duar e muslimande, qlirimi i Damaskut, Jeruzalemit edhe Egjiptit, vdekja dhe vrasja e shumë shokve të ti në vendet të caktuara, lufta e madhe ndërmjet e Aliut dhe Muavijes, dalja e havarijëve nga ushtria e aliut edhe rebelimi i tyre kunder ti. Bashkimi i musliman dhe sërisht pas dorheqës së Hasanit, birit të aliut dhe merita e ti për këtë bashkim. Luftimi me mongolët, tartarët, rënja e kalifatit islam dhe prapambetja e musliman dhe. shtimi i pa drejtësive dhe i sëmundjeve shoqërore si alkoli, bigjozi, imoraliteti, kamata e të tjerë, shfaqja e lakuriqësis të gratë, shfaqje e sëmundjeve të reja të pashërueshme, shtimi i vrasjeve masive, shtimi i tërmetëve, konkurimi për ndërtimin e pallateve dhe godinave të larta, zbukurimi dhe stolisja e xhamive dhe mburja e njerëzve me to, shtimi i vdekjeve të papritura e të tjerë. E për sa i përket profecive që priten të ndodhen, më kryesorët janë Kthimi i gadishullit arabik në kopshtë e lumenj, Shfaqja e kodrës prej ari në lumin e ufrat në Irak, lingja dhe shfaqja me hediut, pas të cilit do të bashkojnë muslimanët. Alianca e muslimanëve me të kryshteret përendimor dhe triumfi tyre në luft kunder një armikut përbashkët. Ndarja mes muslimanëve dhe të pafeve, si dhe triumfi muslimanëve kunder tyre. Shfaqja e dexalit edhe sprovave të ti, zbritja e profetit Isa alai në Damask nga qieli dhe radhitja e tij në ushtrinë muslimane. Vrasja e Dejalit nga dora e Isa alai Lufta e përgjithshme kundër çifutëve, sundimi i plot i botës nga muslimanët dhe vënia e drejtësisë dhe ligjit të Allahut. Përhapja e paqes dhe stabilitetit, si dhe shfaqja e dukshme e begative të Allahut në tokë. Dalja e Yejujve dhe Mejujve dhe dëme që sielin ata, shfaqe e kafshës të tokës, dërgimi një ere të mirë nga lau që me shpirtrat e besimtarve, shëmbja e qabes, lindja e djelit nga perendimi, shkaterimi i botës, të gjithë të profetësi, quhen shenjët e kiametit. 3. Kurani, fjalla e Allahut. Mërkullia me madhe e përjeqme që ju dha profetit Muhammed a.s. Ishte Kurani. Për këtë mrekullitë të madhe kemi folur ku kemi shpjeguar kushtin tret e tretë besimit, librat e shenjtë. Mrekullitë e evlijave. Përveç profetëve, Allah i madhëruar u ka bërë të mundur mrekullitë edhe njerëzve të mirë të devotshëm. Njerëzit e mirë që ruhen mëkateve, përkushtohen me adhurim dhe kanë zemrën të pastër nga semundjet e saj, konsiderohen të dashurit e Allahut. Njerëzit e tillë quhen evlia. Allah i lartësuar mundëson që prej duarve të evliave të shfaqë mrekulit të ndryshme për të treguar një dvërtet, për të mështetur fene ti, ose për të triumfuar dhe ndimuar të dashurit e ti. Këto mrekuli quen keramete. Kerametet e evliave janë dy kushte. Njeriu në përmjet të cilit Zot i shfaqë mrekullin të njët të njerëzit e tjerë si njeri i mirë, i devoqëm dhe zbatues me përpikmëri i synetit profetit a.s. Besimtari til të mos pretendoj se mund të siel mrekulli kur do a i, sepse mrekullia është në dorë të Zotit, e cili e siel kur të doj, e si të doj a i. Në përmjet këtyre dy kushteve mund kuptosh let dalimin e Kere matit nga magjia dhe mashtrimi. Do më thënë, për atë që nuk i plotëson këto dy kushte, veprat e ti që mund të njajnë kerameteve janë truk, mashtrim ose magji për shetanit malkuar. Imam Shafiu thot, Nëse shedi këtë duke e cërë mbi ujë, ose duke fluturuar në ajër, mos u mashtro prej ti dhe mos i beso deri sa të mësosh nëse është ndjekës i rregullt i sunetit profetit apo jo. Ja. Duhet ditur gjithashtu se kerametet që mund t'i ndodhin ndo një besimtari nuk e bëjnë atë më të mirë dhe më të ngritur të kalau se besimtaret e tjerë, si që besojnë disa njërës, sepse nuk kanë do një argument nga feja për këtë gjë. Për shumbull, ne dim se sahabët kanë vlerë më të lartë të kalau se sa ata që erdhën më pas, edhepse me styre ka pasur pak rast të kerametesh, ndërkoj që pas tyre ka pasur mjath njërës që u kanë ndodhur keramete por kjo kurse si nuk i pozicionon këta njerëz më lartë se sa sahabët që nuk kishin keramete. Allah në të regonë në kuranë se e vlija të Allahut janë të gjithë muslimanët që i besojnë thellësisht Allahut edhe janë të ruajtur nga gjunahet. Pa dyshim, miqë të Allahut, e vlijat nuk do të kenë arsye për të friksuar dhe asë për të dëshpëruar. Të tilë janë ata që besojnë dhe që i friksohen Allahut. Yunus 62-63 Pyetje Cili është dalimi mes mrekullive të profetit Muhammed dhe profetëve të tjerë dhe në sa lloj ndahen mrekullitë e Muhammedit? Përmend disa mrekulli të Muhammedit që janë të ngjashëm ato të profetëve të tjerë. Përmend disa mrekulli që flasin mbi shenjat e Kiametit. Çfarë janë evliatët dhe, dhe si quhen mrekullitë e tyre? cilët janë dy kushtet e kerameteve? Për çfarë shërbejnë njëja e këtyre dy kushteve? Disa njerëz mund të ndodhin keramete, a tregon kjo se ata që ndrojnë më lart tek Allah se sa besimtarët e tjerë dhe pse?